Përshëndetje. Apo na thu poezinë që s'ke haru kur kur e ke mësu. Ose vjershën? Hajde na një, na tham plot. Poezinë vjershën na një që nashta edhe ke hek me mësu edhe s'ke haru kur. Pashka si dy luan. Shamu një maherët në tha që ishi vogël, një në tha Shqiponja hapi krajt. Po, Shqiponja hapi krajt, zërove, thejme ka ndërësi, u dhe thove, u dhe thove, qenë kërë dhe përshdi. A ty pipa po analë, të po bjerë si që shtë? Ty askur sa mush ka syrin, aski qerë, aski kur, më e fundit të liberore, bërë qenë në flamur. Buken e paske ble, edhe pashtet me ka, gachëm. Hajde këzash.